Çfarë di? Jem tu e komentu këtë albumin të Matri. Cili është ilaçi që nuk po di më plot? Apo botox i ri? Po ja. Me rëndësi është dedikim për Isha. Albumi Mbrapa Meje është një nga 12 këngët e Blerës, të cilat ditë më parë i ka nxjerr ekskluzivisht për fansat e tij. Spori ky album ka ngjall shumë reagime te fansat e Blerës, edhe ajo çka kum vrejt është kënga e Blerës është një përzierje e emocioneve, tingujve edhe historive personale të tij. Po ajo çka kam vrejt më shumti është që, siç duket, Blero e ka një dedikim me këto këngë edhe për ishat e tij, pasi që të 12-at këngë lidhen dashtë e pa dashtë me femrat edhe me ishat e tij. Për këto nuk jemi shumë i sigurt, edhe për me qenë ma të sigurt për këto, në pjesën tjetër të zyrës e kemi Blerën është duke u marrë me një diçka tjetër, po ashtu për publikun e tij që po e zbulojmë ekskluzivisht. Të 12-at këngë të Blerës mundeni me i ndjek përveç se tashmë në YouTube edhe në Spotify. Çfarë di? Jem tu e komentu këtë albumin të Matri, ti 12 këngë që e ki. Edhe poshtë jo lash komentuesve pa në hamendësime se a është dedikim për ishat e to apo jo. Apo më tregon shkurtimisht, mos pari prej një deri në 10 sa je deri tash i kënaqur me qysh po ec edhe qysh janë komentet që ke marrë. Albumi është, këtë albumi dedikim. Ka të ishave, se se lazi të gjenë vetën aty, edhe në kush që ka të ka. Me rëndësi është dedikim për isha, po kjo është Jo, po, për isha. Po nëse e ngojnë ato, ndoshta mundi E gjejnë vetën diku ato, a? Nuk e di, s'ka mm. atë. Nuk e di a gjenë ajo, ato më e di. Po. Këtë dedikim po prej me për publikun tem edhe që du ma shumë të votë, mandej kush të gjenë vetën, me gjenë. Edhe prej 1 deri në 10 po më intereson sa je i kënaqur deri më tani me aq sa ke marrë feedback prej publikut, prej fansave të. Është hala fillimi, janë 12 këngë begi shumë, po është të shku në rrugë shumë të mirë, kështu që besoj që për një 2-3 javë është jam shumë i kënaqur. Edhe një pyetje tjetër u kon që Po bile po. e kom vrejt edhe një të fundit e kom. Edhe a është fundi i një fillimi apo me të vërtet do me përfundu karrierë me këtë album? Është një fundi një epoke Drejt? dytë, kështë e tash të fillon e drejtë. Edhe cili është ilaçi që nuk o plakësh, e fundit? Cili është ilaçi që nuk po di më plak? Apo botox i ri? Po japi shumë dashni dhe po marr dashni. Okej, na fani për pengesën, po më mos e lë. Respekt.